Përshëndetje për të gjithë nderuar shikues, është edicioni qendror informativ në News24, studio jemi bashkë me kolegun Edin Farruca. Jemi me një si datufën në këtë edicion, kundër të tjera do të ndiqni. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka prishur 33 banesa për t'i hapur rrugë zbatimit të projektit të unazës së re. Në nisje të këtij aksioni, herët në mëngjes pati tensione dhe përplasje mes banorëve dhe policisë që vendosi kordon në zonën ku kryen prishjet. Nga gurët dhe gazilotësiellës mbetën disa policë dhe banorë të lënduar të cilët morën mjekim në spital. Presidenti Meta e quajti të patolerueshme dhunën e përsëritur ndaj banorëve të Unazës dhe arrogancën e shtetit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha vizitoi të lënduarit në spital dhe dënoi ashpër atë që e quajti sjellje kriminale ndaj qytetarëve. Sipas tij, ky është një skenar që ka për synim zhvendosjen e vëmendjes nga vjedhja e miliona eurove. Qeveria ka shpërfillur të gjitha kritikat e organizatave ndërkombëtare mbi paketën anti-shpifje. Drafti i ri i cili është dërguar për shqyrtim në kuvend i siguruar nga News24 është pothuajse i njëjti variant i cili i jep amas kompetencat e gjykatës për të vendosur mbi median online, duke shkelur lirinë e fjalës. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë bëri me dije se Prokuroria Speciale do të ngrihet më 25 nëntor, ndërkaq këtë javë do të paraqitet në kuvend lista me kandidatët për prokuror të përgjithshëm. Këshilli i Lartë i Prokurorisë miratoi metodologjinë për pikëzimin e kandidatëve. Vetë dorëzohet në polici miku i fëmijërisë së Eri Zefit, Gjovalin Alia, akuzohet se nxori Zefin në pritën e vrasësve duke u bërë kështu, bashkëpunëtor në krim. Ekstradohet nga Belgjika, bashkëpunëtori pilotit italian Riformato, i akuzuar për trafik të lëndëve narkotike në bashkëpunim, Kristian Demçe, i dënuar me 7 vjet e 4 muaj burg, ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar. Një 33 vjeçare apeloi në emisionin Me zemër të hapur për të ndihmuar që të kthehet pranë familjes në Greqi. Ajo pohoi se është mashtruar nga i dashuri, i cili po e shfrytëzon për prostitucion. Presidenti Amerikan Donald Trump është i vendosur të takohet me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan, i cili nesër do të vizitojë Shtetet e Bashkuara. Vizita e tij vjen pas ofensivës turke kundër luftëtarëve kurdë në Siri dhe mosmarrëveshjeve mbi të. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani qersisht. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka prishur 33 banesa për t'i hapur rrugë zbatimit të projektit të unazës së re. Në nisje të këtij aksioni, herët në mëngjes pati tensione dhe përplasje mes banorëve dhe policisë që vendosi kordon në zonën ku kryen prishjet. Nga gurët dhe gazilotësiellës mbetën disa policë dhe banorë të lënduar të cilët morën mjekim në spital. Rreth orës 17 ka përfunduar aksioni i KMT-s në zonën e Astirit. Në total 33 objekte janë shembur plotësisht. Ka ndodhur dhe shëmbja e banesës së fundit që ishte 2 katëshe, është shëmbur pjesërisht. Një vit protest dhe qëndres e banorëve të unazës së re që nuk pranonin shembjen e shtëpive të tyre nuk mjaftoi për të gjetur dialogun mes palëve për një zgjidhje të pranueshme. Herët në mëngjes, policia e shtetit rrethoi zonën duke vendosur kordon me policë për të vijuar punën për shembjen e 33 objekteve të paralajmëruara nga IKMT gjatë javës së shkuar, ku 21 prej të cilave janë shpronsuar ndërsa pjesa tjetër janë skualifikuar nga procesi legalizimit. Por edhe banorët të cilët kishin paralajmëruar që ndrecën mbetën pas në organizimin e tyre. Gjatë natës qëndruan në pritje policistë teksa pan planin e tyre një grup banorësh, sulmuar me gurë dhe bomba molotov, dromat dhe forcat e policisë që rrethuan zonën. Policia u kundërpërgjigj duke hedhur gaz rrethsjellës. Në përfundim të kësaj përplasjeje 7 banorë dhe 5 punonjës policie u lënduan dhe u transportuan në spitalin e traumës. News24 ka siguruar disa fotografi ku duke në spitalin e traumës banorët e lënduar. Policia e shtetit ka shoqëruar 20 banorë të cilët të dyshohen si përgjegjës së dhunës ushtruar mëngjesin e sotëm. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar pas aksionit të IKMT-s dhe policisë në zonën e Unazës së re, duke cilësuar të papranueshme dhunën ndaj banorëve që protestojnë për mbrojtjen e shtëpive dhe pronave të tyre. Kreu i shtetit ju bën thirrje banorëve të ruajnë qetësinë dhe të mos bien prej provokimeve. E papranueshme dhuna e përsëritur sot ndaj banorëve të Unazës së re
të cilët protestojnë në mbrojtje të shtëpive dhe të pronave të tyre. Arroganca përballë mjerimit dhe traumës që po u shkaktohet këtyre familjeve për muaj të tërë është e patolerueshme. Banorët të ruajnë qetësinë dhe të mos bien prej provokimeve dhe pare të ulen menjëherë në dialog. Uroj shërim të shpejtë të gjithë të plagosurve, shkruan presidenti Meta në Facebook. Edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi dhunën e ushtruar ndaj banorëve e cilësoi dëshminë e radhës së pushtetit të Edi Ramës në ortakri me krimin dhe korrupsionin dhe provën e qartë se makineria qeverisëse është vënë në shërbim të klaneve kriminale. Në solidaritet të plot me banorët e Unazës së Re, Kryemadhi u zotua se banorët do të marrin 1-1 të gjithë kompensimin për dëmin e shkaktuar dhe se Edi Rama dhe gjithë banda e tij do të përgjigjen përpara drejtësisë së ligjit. Nga spitali Traumës, ku vizitoi banorët e plagosur të Astirit, kryedemokrati Lulzim Basha apeloi qytetarët të mos bien prej skenarit që sipas tij ka për synim zhvendosjen e vëmendjes nga vjedhja e miliona eurove. Basha dënoi ashpër atë që e quajti sjellje kriminale ndaj qytetarëve. Skenar të qëllimshëm e ka vlerësuar kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjithçka ndodhi këtë të martë në zonën e Unazës së Re, ku qytetarët u përballën me forcat e rendit të përpasoj pati edhe të plagosur. Pas vizitës në spitalin e Traumës, kryedemokrati Basha tha se pas këtij skenari të mirë menduar, qëndron vjedhja e 10 miliona eurove. Ky është një skenar i përgatitur me kujdes që ka një qëllim dhe vetëm një qëllim. Të çonte drejt gjakosjes qytetarëve, të çonte drejt përgjakjes qytetarëve, të çonte drejt konfrontimit me forcat e rendit për të fshehur vjedhjen e madhe që Edi Rama, Erion Velia dhe të tjerët kanë planifikuar tek i ashtu quajturi projekt i Unazës së Re. Lideri i opozitës tha se nuk ka asnjë projekt të ri për Unazën e Re, pasi segmenti rrugor ekziston. Ky projekt nuk ka të bëjë me një rrugë të re, është një rrugë ekzistuese e cila përdorej në mënyrë normale për transportin. Ishte një projekt vjedhje, i denoncuar nga Partia Demokratike, i denoncuar nga qytetarët, i faktuar më vonë nga mediat prestigjioze botërore, siç është Zëri i Amerikës, një projekt vjedhje me kompani fantazëm. Dhe Edi Rama është i vendosur ta çojë këtë vjedhje deri në fund. Duke vlerësuar si krim kundër jetës së qytetarëve, Lulzim Basha tha se kryeministri Rama dhe kryebashkiaku Veliaj do të mbajnë përgjegjësi para ligjit për situatën e krijuar tek Unaza e Re. Nga urdhruesi, që qartësisht është Edi Rama, është Erion Veliaj, janë ekzekutorët se do të mbajnë përgjegjësi para ligjit. Dita nuk do të vonoj dhe ju ja fjalën nuk do të mungoj kur ata do të përgjigjen para ligjit për këtë dhunë barbare mbi qytetarët. Ai përsëriti premtimin se me ardhjen e pushtetit të Partisë Demokratike, çdo pronë e prishur do të kompensohet me vlerën e tregut. Në kryetari i LSI-s Petrit Vasili akuzoi qeverinë se ka ushtruar dhunë njerëzore ndaj banorëve të Astirit dhe se është në krah të oligarkëve. Në një deklaratë për mediat, Vasili tha se demokracia dhe liria janë më në rrezik se kurrë dhe se ora e ndëshkimit po vjen. Banorët e Astirit janë përballur sot me një dhunë njerëzore të jashtëzakonshme nga ana e qeverisë Edi Ramës. Sot hajdutët e qeverisë, peng të oligarkëve, goditën dhe helmuan banorët e thjeshtë që mbronin banesat e tyre nga grabitja e paligjshme e qeverisë. Në vend të dialogut dhe dëmshpërblimit të drejtë, qeveria zgjodhi grabitjen policore për të mbushur xhepat e saj dhe të oligarkëve. Sot është dhunuar çdo shqiptar. Sot liria e pronës së çdo shqiptari është më në rrezik se kurrë. Sot liria e shprehjes është më në rrezik se kurrë. Sot demokracia është në buzë të greminës. Askush dhe asnjë alibi e asnjë lloji nuk e shpëton dot qeverinë, e cila zgjodhi të derdhte gjakun e qytetarëve të thjeshtë për të plotësuar interesat korruptive të saj. Në çdo centimetër rrugë të korruptuar që do tentoj të ndërtoj qeveria tek Unaza e Re, do të qëndrojë mallkimi i qytetarëve të thjeshtë, të moshuar, gra e fëmijë, të dhunuar nga Edi Rama dhe nga banda e tij. Edi Rama dhe qeveria bën gjithçka që Shqipëria të mbetet jashtë Europës, që të vazhdonte e pandëshkuar dhunën dhe grabitjen e qytetarëve të pronës, së djersës dhe sakrificave të panumërta të tyre. Drejtësia nuk do të vonojë.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar këtë të martë një takim të ngarkuar me punë të Shteteve të Bashkuara në Tiranë Leila Mosesonesh me ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreka, ambasadorin gjerman Peter Zingraf dhe ambasadorin britanik Jason Ivory. Në takimin që zgjati për 90 minuta mësohet se është diskutuar për situatën politike në të cilën ndodhet aktualisht vendi, po ashtu diskutime janë zhvilluar edhe sa i përket dy çështjeve shumë të debatuara kohët e fundit që janë reforma zgjedhore dhe gjykata kushtetuese. Kujtojmë këtu se diplomatët her pas here kanë bërë thirrje që palët të ulen dhe të dialogojnë për të zgjidhur situatën politike në vend. Gjithashtu kanë përshëndetur vendimin e kuvendit që votuan 2 anëtarët e rinj të gjykatës kushtetuese, që Partia Demokratike e cilësoi si një manovër që Edi Rama po bën për të kapur këtë institucion të drejtësisë në vend. Qeveria ka shpërfillur të gjitha kritikat e organizatave ndërkombëtare mbi paketën antishpifje. Drafti i ri i cili është dërguar për shqyrtim në kuvend i siguruar nga News24 është pothuajse i njëjti variant i cili i jep amas kompetencat e gjykatës për të vendosur mbi median online, duke shkelur lirinë e fjalës. Qeveria nuk tërhiqet nga projektligji kundër mediave të njohur ndryshe si paketa antishpifje. Edhe pas kritikave të shpeshta të OSBE-s dhe përfaqësuesit për lirinë e medias Harlem Desir, që i bën kryeministrit Rama mbi ndryshimet ligjore të propozuara në muajin korrik, qeveria nuk i ka marrë parasysh duke dërguar në kuvend pothuajse të njëjtin variant. Edhe në projektligjin e ndryshuar së fundmi të siguruar nga News24, qeveria sërish i jep të njëjtat kompetenca autoritetit të mediave audiovizive, të cilat ushtrojnë funksionin e gjykatës për shkeljet e pretenduara nga mediat online. Kështu, nëse i referohemi ndryshimeve të fundit përveç gjobës që mund të vendos në rast të shkeljes së ligjit nga ana e mediave, është sërish ama ajo që vendos për pezullimin e përkohshëm të licencës deri edhe në heqjen e saj subjekteve mediatike. Në projektligjin e ri që është paraqitur për shqyrtim në komisionet parlamentare, vihet re se do të jetë sërish ama ajo që do të vlerësojë shkeljet e kryera nga mediat sipas saj të cilësuara vepra penale, duke përdorur parimin e proporcionalitetit. Në marrjen e vendimit sipas shkronjës së të kësaj pike, ama pasi dëgjon ofruesin e shërbimit të publikimeve elektronike dhe nëse është e mundur, autorin e përmbajtjes së publikuar vlerëson shkeljen e kryer në raport me cënimin e së drejtës së lirisë së shprehjes në përputhje me parimin e proporcionalitetit. I vetmi ndryshim në projektligjin e ri është pika ku mediave u jepet e drejta për të ankimuar vendimin e amas në gjykat, por pavarësisht ankimit në gjykat sipas ligjit të ri, nuk pezullohet vendimi i Këshillit të Ankesave. Edhe masa e gjobave që ama mund të vendosë ndaj mediave është pothuajse e njëjtë si në projektligjin e mëparshëm, duke e lënë atë në gjykimin e Këshillit të Ankesave pranë amas. Siç duket, edhe në draftin e ri të korrigjuar, qeveria ka shpërfillur të gjitha kritikat e organizatave ndërkombëtare për një ligj që shkel të drejtën e fjalës së lirë, duke i dhënë fuqinë e gjykatësit, një organ rregullator të mediave, drejtuesi dhe anëtarët e së cilës zgjidhen nga shumica parlamentare. Do të lidhemi tani si çdo javë me kolegët tanë të Zërit Amerikës në Shqip. Jemi lidhur me Kejda Kostrecin. Kejda, mirëmbrëma. Këtë javë mbahen seancat e para publike lidhur me hetimin për procesin e shkarkimit presidentit Donald Trump. Çfarë pritet nga këto seanca? Po Edvin, nesër fillojnë në fakt seancat dëgjimore që do të transmetohen drejt për drejt në televizion dhe që vënë në shënjestër zotin Trump, duke akuzuar atë për abuzim të pushtetit për përfitime politike personale. Deri tani procesi hetimor është kryer pas dyerve të mbyllura me të dhënat të publikuara në formën e transkripteve dhe raporteve mediatike. Antarët e dhomës së përfaqësuesve po shqyrtojnë nëse zoti Trump shkeli betimin duke i kërkuar Ukrainës që të hetojë rivalin e tij politik Joe Biden dhe të birin e tij Hunter, ndërsa u bllokua ndihma ushtarake për Ukrainën, një vend aleat evropian. Për javë të tëra, presidenti Donald Trump ka mohuar se telefonata e tij në korrik me presidentin e Ukrainës mund të cilësohet si kushtëzim për dhënien e ndihmës ushtarake në shkëmbim të hetimeve për zotin Biden dhe djalin e tij. Ndër dëshmitarët e parë këtë javë do të jenë 3 diplomat të Departamentit të Shtetit që kanë dhënë dëshmi që vërtetojnë veprimet e qeverisë.
Republikanët duan të dëgjojnë nga të tjerë, përfshi zotin Hunter Biden dhe individin anonim që nxiti hetimet. Nga ana tjetër, demokratët nuk ka gjasa që të bien dakord. Një gjë është e sigurt, këto seanca do të ndiqen me interes nga publiku amerikan. Është vetëm e treta herë që seancat e procesit të shkarkimit ndiqen në ekranet televizive. Rasti i parë ishte ai i presidentit Nixon, i dyti me presidentin Bill Clinton. Edhe një herë kështu Washingtoni ngres siparin për një dramë politike që është e gërshetuar me fushatën presidenciale e mban të mbërthyer tashmë vëmendjen e amerikanëve. Me shumë interes të javë pritet edhe vizita e presidentit turk Erdogan në Washington dhe takimi i tij me presidentin Trump, cilat janë disa nga temat e pritshme në bisedimet mes tyre. Po ky takim do të jetë nesër, pra një ditë e ngarkuar për Washingtonin dhe ofensiva e Turqisë kundër milicisë kurde në Siri patjetër që do të jetë temë kryesore e diskutimit mes dy presidentëve. Për Ankaran, ushtarët kurd janë terroristë, por ata janë aleati kryesor në betejën e udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara kundër Shtetit Islamik. Ligjvënës në Shtetet e Bashkuara nga radhët e të dyja partive e kritikuan presidentin Trump për tërheqjen e trupave amerikane nga Siria. Demokratët kritikuan dhe ftesën për vizitë të zotit Erdogan, ndërkohë që Turqia vazhdon të sulmojë kurdët. Kongresi Amerikan ka kërcënuar me fuqizim të sanksioneve kundër Turqisë, disa prej të cilave do të godasin personalisht zotin Erdogan. Takimi i kësaj jave mes dy presidentëve vjen në kohë kritike për marrëdhëniet mes dy vendeve aleate të NATO-s. Por ekspertët thonë se me gjithë kritikat për mundësinë e krimeve të luftës në Siri, dy presidentët Trump dhe Erdogan shpresojnë të riafirmojnë lidhjet e vjetra mes dy vendeve aleate të NATO-s. Pavarësisht nga tensionet, dy presidentët duket se kanë ndërtuar marrëdhënie të mira bashkëpunimi, gjë që në Ankara shihet si mundësi për një riafirmim të tyre. Zoti Erdogan pret nga presidenti Trump të heqë embargon për blerjen e avionit të fundit luftarak amerikan. Kjo masë erdhi si përgjigje ndaj blerjes nga Turqia të sistemit rus S-400 për mbrojtje nga raketat. Washingtoni është i alarmuar nga thellimi i lidhjeve të Ankaras me Moskën. Gjatë vizitës së tij pritet që zoti Erdogan të ofrojë blerjen e raketave amerikane. Ankaraja thotë se nëse ky takim nuk përmirëson raportet SBA-Turqi, Moska është në pritje. Edvin. Ishim drejt për drejt nga Washingtoni me Keta Kostrecin, faleminderit. Kreu i KLP-s bëri me dije se prokuroria speciale do të ngrihet në 25 nëntor, ndërkaq këtë javë do të paraqitet në kuvend lista me kandidatët për prokuror të përgjithshëm. Këshilli i lartë i prokurorisë miratoi metodologjinë për pikëzimin e kandidatëve. Kryetari i KLP-s Gent Ibrahimi përcaktoi datën 25 nëntor si datën kur KLP do të vendosë për krimin e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në datën 25 nëntor ne do marrim vendimin për emërimin e 8 prokurorëve që mund të emërohen, pra të atyre 8 prokurorëve që kanë kaluar tashmë vettingun në prokurorinë e posaçme. Ne do t'i japim këtyre vendimeve të datës 25, mendoj, do të jetë në dorën e Këshillit kjo gjë, por mendoj që do të jap një efekt të vonuar me 2-3 javë për t'i dhënë mundësinë po Këshillit që të zgjedhë drejtuesin dhe administratës prokurorisë krimeve të rënda që të konvertohet punën e prokurorisë posaçme, nuk e bëjnë 10 prokurorë apo 8 prokurorë, të bën çdo prokuror. Kështu që në këto kushte shqetësimi për lishmërinë e veprimeve juridike të kryera nga prokurorët nuk ekziston. Të mërkurën pritet që kandidatët për prokuror të përgjithshëm me mandat kushtetues, Arta Marku, Fationa Memçaj dhe Olsean Çela, të dalin përpara KLP-s në seancë dëgjimore publike. Këshilli i lartë i prokurorisë miratoi metodologjinë për pikëzimin e kandidatëve. Ne duhet përpiqemi të kuptojmë se sa aftësi profesionale kanë kandidatët, sa aftësi organizative menaxheriale kanë ata, sa aftësi paraqitjes në publik kanë dhe së fundi cilësi tjera si gjuhë e huaja, gradët shkencore e kështu me radhë, nëse kanë të tilla. Rreth këtyre kritereve do të vërtitet vlerësimi nga ana e Këshillit. Personi që do të shërbejë si prokuror i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë nuk do të ketë më kompetenca prokuroriale, kompetenca të hetimit, do të jetë një administrator i sistemit dhe ne mendojmë që për atë pozicion aftësitë në administrim, në menaxhim buxhetor, në përfaqësim publik janë më të rëndësishme dhe pikërisht ato cilësi do të shohim tek kandidatët. Në vazhdim, Këshilli i lartë i prokurorisë do të bëjë listimin dhe vlerësimin final të kandidatëve. Kjo listë do t'i dërgohet parlamentit për të zgjedhur kryeprokurorin e ri.
Nëse kuvendi dështon për ta votuar prokurorin me një numër prej 84 votash, lista kthehet sërish në KLP dhe i pari i renditur në këtë listë emërohet automatikisht prokurori i përgjithshëm. Por në rast se kuvendi nuk arrin të mobilizohet të numër votash, atë renditja jon prevalon edhe prokurori do të jetë ai që ne rendisim të parën. Kështu që në rastin më të keq, duke filluar 30 ditë nga e pasnesërmja, Shqipëria do të ketë prokurorin e ri. Gjithashtu në mbledhjen e KLP-s janë rrëzuar pretendimet e antarëve për konflikt interesi me Arta Markun. Esmeralda Keshi Cami dhe Kostaq Beluri shpallën konfliktin e interesit për faktin se Arta Marku ka inicuar procedim disiplinor për ta. Por pretendimi i tyre është rrëzuar me shumicë votash, që do të thotë se këta dy antarë të Këshillit do të jenë të pranishëm në seanca dëgjimore publike dhe në vlerësimin e kandidatëve. Vedorzohet në polici Gjovalina Lia, amiku i ngushtë i Eris Zefit, që akuzohet se nxori atë në pritën e gjaksit, ku edhe u qellua për vdekje. Po kështu, në Tiranë u dorëzua Griseldo Kusi, një prej vëllezërve të akuzuar për vrasjen e teknikut të kondicionerit. Dy të akuzuar për vrasje janë vedorëzuar sot në duart e policisë. Mëngjesin e kësaj të martë u vedorëzua Gjovalina Lia, i akuzuar si bashkëpunëtor i vrasjes së 34 vjeçarit Eris Zefi, i cili u gjenti pa jetë në Zallë Xhuxh të Mirditës në fillim të tetorit. Grupi hetimor negocioi me familjarët e Gjovalina Lis, që ai t'u dorëzoi organeve të drejtësisë, duke bërë të mundur arrestimin e tij për vrasje me paramendime kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Gjovalina Lia ishte mik i ngushtë i 34 vjeçarit Eris Zefi, por nga hetimet rezultoi se ishte ai që nxori në prit 34 vjeçarin, teksa ekzekutorët e prisnin për ta vrarë. Vrasja dyshohet se ndodhi për gjakmarrje, pasi vëllai i viktimës Ndue Zefi në 24 shkurt të këtij viti në Durrës ka vrarë fshinjin e tij 45 vjeçarin Martin Dreca. Pas kësaj vrasje Eris Zefi droi gjakmarrjes dhe ishte ngujuar në banesë. Gjaksit e tij nuk mund t'i afroheshin shumë banesës, ndaj bindën shokun e tij të fëmijërisë Gjovalina Lia për të nxirr nga banesa 34 vjeçarin. Eris Zefi e besoi shokun që i tha se do të kryenin një punë së bashku dhe pak pasi doli nga banesa u qellua për vdekje. Trupi i pajet i 34 vjeçarit Eris Zefi u gjet në një kanal i mbuluar në gjak nga banorët e fshatit Zallë Xhuxh mesditën e 2 tetorit. Griseldo Kusi, një prej vëllezërve që vran teknikun e kondicionerit Indrit Çelaj, është dorëzuar pasdite në policinë e Tiranës. Lidhur me këtë ngjarje, vijon të jetë në kërkim vëllai i tij Albano Kusi. Griseldo shkoi në policinë e Tiranës i shoqëruar nga avokati i tij. Indrit Çelaj u qellua më 23 gusht me plumb në kokë teksa ishte duke kryer punime në tualetin e katit të parë për montimin e kondicionerit. Dëshmitë e dy punojësve të tjerë treguan prokurorisë se Griseldo Kusi i kërkoi llogari Çelajt për një vrim që po hapte në mur e më pas e qelloi ato me pistolet për vdekje. Që prej muajit gusht vëllezërit u zhdukën dhe njëri prej tyre është ende në arati. Gjykata e krimeve të rënda dënon me 32 vite burg Mariana Çmetën, e cila akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. 2 vjet më parë ajo helmoi e më pas mbyti vjerën e saj Liri Elami. Ngjarjen e rëndë Mariana Çmeta e ka rrëfyer përpara hoxhës Hysen Shehu, ku tregoi se si e mashtroi vjerën 48 vjeç për të pirë lëngun magjik që në fakt ishte fostoksin, në mënyrë që ato të mos konfliktoheshin më. Nusja me vjerën ishin zënë fizikisht 5 muaj më parë se reja ta helmonte. Rrëfimin e regjistroi hoxha në xhami dhe më pas vuri në dieni djalin e të ndjerës, Oltian Lamin, i cili pasi e pa videon bëri denoncimin në prokurorim për krimet e rënda. E reja i ofroi vjehrës një lëng portokalli në të cilin kishte hedhur helm minsh, duke ja paraqitur si një lëng të përgatitur nga hoxha në mënyrë që të merrnin fund sherret mes tyre. Më pas, duke parë që vjera nuk po vdiste, nusja e mbyti me shall dhe pas reagimeve të viktimës e ka kafshuar në fytyrë dhe pjesë të tjera të trupit. Më pas njoftoi vllain e burrit të viktimës, banesa e të cilit ka qenë pranë dhe e kanë transportuar për në spital duke paraqitur si të vetë helmuar. Ekstradohet nga Belgjika bashkëpunëtori pilotit italian Riformato i akuzuar për trafik të lëndëve narkotike në bashkëpunim, Kristian Demçe, i dënuar me 7 vjet e 4 muaj burg, ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar me qëllim ekstradimi. 43 vjeçari banues në Lushnje u dënuar në vitin 2015 nga gjykata e krimeve të rënda me 11 vjet burg, por përfitoi uljen e dënimit me 1/3. Në 10 maj të 2014, avioni drejtuar nga Riformato u dëmtua
teksa ulej në plazhin e Divjakës, ndërkohë që në të njëjtën zonë policia sekuestroi 460 kg marijuanë. Kjo konsiderohet si tentativa e parë e regjistruar për trafikimin e drogave nga Shqipëria me avion në drejtim të Italisë dhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Një 33 vjeçare apeloi në emisionin Me zemër të hapur për të ndihmuar që të kthehet pranë familjes në Greqi. Ajo pohoi se është mashtruar nga i dashuri, i cili po e shfrytëzon për prostitucion. Një rast i pa precedent u trajtua sot në emisionin Me zemër të hapur. 33 vjeçaria me iniciale AM rrëfeu në një lidhje Skype nga Gjermania, shfrytëzimin që po i bëni dashuri për të siguruar para përmes prostitucionit që prej datës 30 tetor të këtij viti. Ajo tregon se ishte një histori dashurie që nisi në qytetin e Fierit gjatë pushimeve verore, ndërkohë që ishte e martuar dhe me një fëmijë. Kjo lidhje u kthye në makt për vajzën e cila braktisi familjen për të jetuar këtë pasion. 6 muajt e para më tregon se punën në rrugë ka filluar në shtetin grek dhe më pas kanë shkuar në Gjermani. Më gënjeva ai, gënjeva. Më çoi tek ai shoku, më tha ai kishte bar, punonin në bar, ta. Më tha këtu do punosh dhe ti. Sa jo, thash nuk e kem bërë simfonin për kështu. Edhe më tha nuk pranova. Ikëm që andej unë ka sjell në një vend tjetër. Na i vend tjetër, erdhi të çat njëri e ti. Prap në hotel. Më tha, si do vej halli, do shkosh do të fshem. Edhe, cila historia, më rinde, më bende, e kam gëdhirë, qas më bende, prej floku, më përplas, me shqelë, më ka vende këpucën në fytë. Gjatë emisionit, 33 vjeçaria pa u identifikuar me fytyrë, i bëri thirrje autoriteteve shqiptare që ta ndihmojnë për ta nxjerrë nga situata e vështirë në të cilën ndodhet, pasi jeta e saj rrezikohet. Gjatë 60 minutave të këtij transmetimi të drejt për drejt, stafi arriti të lokalizojë vendin ku ndodhej shtetëse AM, e cila shfrytëzohet nga i dashuri për prostitucion. Stafi i emisionit Me zemër të hapur njoftua në kohë reale Ministrinë e Brendshme, e cila më pas është vënë në kontakt me homologu gjerman për ndjekjen e kësaj ngjarje. Ndihma e drejtë për drejtë, jo vetëm nga institucionet shqiptare, edhe njëherë policisë së shtetit në vëmendje ditën e sotme, fokusin në televizionin News24, do t'i japim të gjitha të dhënat që nuk mund t'i japim dot në transmetim të drejtë për drejtë. Ministrisë së Brendshme, kjo 33 vjeçare me inicialet AM kërkon një ndihmë të drejtë për drejtë nga Gjermania për ta hequr fillimisht nga duart e tutorit. Lidhja Skype me 33 vjeçaren u ndërprer shpejt, pasi gruaja u ndjej e rrezikuar nga i dashuri që e kërkonte në telefon. Në këto momente ajo ka kërkuar që të mos i shkruajë më. Për këtë dashuri, AM ka sakrifikuar çdo gjë dhe pasi kuptoi se ishte vetëm një shfrytzuar, kërkoi që të kthehet në familje pa u zbuluar identiteti i saj, pasi në Greqi e pret burri dhe vajza, të cilët i ushqen me mashtrime prej kohësh. Moti i keq me shi dhe erë të fortë shkaktoi bllokim të aksit Vlorë-Sarandë për rreth 2 orë, ndërsa në llogara pati rënje të pemëve dhe shtyllave elektrike. Si pasojë e motit u pezullua edhe qarkullimi detar në Vlorë dhe Durrës. Linja drejt Italisë është pezulluar deri ditën e nesërme. Pemë dhe shtylla elektrike të rrëzuara mbi rrugë janë pasojat e motit të keq, duke e bllokuar për rreth 2 orë aksin Vlorë-Sarandë. Për shkak të stuhis dhe rreshjeve të dendura të shiut, pati një bllokim të aksit rrugor në llogara, ku rënja e pemëve rrezikoi edhe udhëtarët që kalonin aty. Situata në llogara sugjerohet që mos të kalohet nga ana automjeteve vetë për faktin të rrezikut të rënjes së pemëve. Po ashtu ka pasur edhe rënje të shtyllave elektrike, ndërsa kjo ishte një pemë e cila rrezikoi dhe një automjet në momentin që rasi pas dëshmimtarëve. Zjarfiksit, po ashtu edhe firma e mirëmbajtjes ka bërë të mundur heqjen e pemës nga rruga, duke eliminuar kështu një radhë kilometrike të automjeteve e cila qëndroi për gati 2 orë. Gjithashtu moti i keq është bërë shkak që të pezullohet për 2 ditë linja e tragjetit drejt Italisë, po ashtu edhe dalja e peshkarexhave dhe anijeve të peshkimit në det. Edhe kapiteneria e Durrësit dhe e Barit, si pasojë e motit të keq, kanë pezulluar lundrimet e tragjeteve deri në mëngjesin e së mërkurës. Në portin e Durrësit dallgët arrin 7 ball, ndërsa kapiteneria ka kërkuar të qëndrojë në vend strehime të gjitha mjetet lundruese, dhe puna është ndërprer në ngarkim-shkarkimin e anijeve për shkak të erës së fortë dhe shiut. Po ashtu në Sarandë është pezulluar lëvizja e tragjeteve drejt Korfuzit dhe Anasjeltas, si dhe lundrimi i anijeve të peshkimit,
Sipas kapitenerisë së portit në Saran, dallgët arrin deri në 6 ballë në drejtimin Juglindje. Probleme si pasojë e motit të keq janë shënuar edhe në Librazh dhe Prenja, si pasojë e rreshjeve të dëndura të qiut, shoqëruar me stuhi dhe era tepër të forta. Në këto zona janë shkatruar një numër i konsiderueshëm shtyllash elektrike dhe disa kilometra përcjellës të rrjetit shpërndarjes të energjisë elektrike. Gazetari Fatmir Popja na njeh më shumë me detajet e situatës. Fatmir, përshëndetje. Përshëndetje. Gjatë inspektorëve të fundit, si rezultati i nxjerrimit të motit keq me rreshje të dendura dhe shoqëruar me stuhi dhe era tepër të forta, janë shkatruar një numër i konsiderueshëm shtyllash elektrike, si dhe disa kilometra përcjellës të rrjetit shpërndarjes të energjisë elektrike në disa zona të qarkut të Elbasanit. Situata më problematike gjatë të martës është kryer në rrethin e Librazhit, ku bën pjesë bashkitë Librazh dhe Prenjas. Burime zyrtare bëjnë me dije se si pasojë e kushteve të rënduara atmosferike dhe erave të forta, janë shtyrë mjaft pemë në zonën e Prenjasit dhe në Prenjas fshat, të cilat kanë dëmtuar linjat e transmetimit të energjisë elektrike tensionit mesëm 6 kV të fidrave trena në stacionin elektrik të Prenjasit, që furnizon me energji një pjesë të qytetit Prenjasit dhe të gjithë zonën e njësisë administrative Stravaj, pjesë e bashkisë të Prenjasit. Po shumë në rrezimi temve janë kputur mjaft përcjellsa dhe është ndërprerë energjia edhe në fidrin numër 6 po në stacionin e Prenjasit, i cili furnizon me energji zonën e Quksit, Përzeshtës, Fajës, Skargavesit e të tjera. Po kështu bëhet e ditur se gjitha grupet e punës të operatorit të shpërndarjes të energjisë elektrike të Agjencisë Librazhit, pavarësisht motit me rreshje të dendura me stuhi dhe me erë të fortë, po punojnë pareshtur edhe gjatë orëve të mbrëmjes për riparimin e defekteve dhe të linjave elektrike të dëmtuara me qëllim porriktimi në kohën më të shpejtë të mundur të energjisë, pasi ende thuhet se paktën 20 fshatra janë pa energji elektrike. Ndërkohë që gjatë të martës defekte ka patur edhe në zona të ndryshme të qarkut të Elbasanit dhe në bashkinë e Elbasanit. Paroj e bëreve ti. Sipas burimeve zyrtare nga emergjencat civile pranë prefekturës së qarkut të Elbasanit, defekte ka patur edhe fidri në fshatin Godolesh, që ka lënë të energji elektrike Qeretjo me disa fshatara të tjera. Ndërkaq, në Gramsh, po gjatë ditës sotme kanë mbetur pa energji për orë tëra, për shkak të motit keq, fshatra Kokël, Bratil, Grabov e Bicaj. Ndërsa në bashkinë e Librazhit, ndërprerjet e energjisë pati në fshatra Funarës dhe disa fshatra të tjera. Ndërkohë që në Elbasan, po gjatë ditës sotme, ka qenë pa energji edhe Tregani, Kaqiveli dhe zona e Lizave të Treganit në njësinë administrative, po me të njëjtin emër. Ndërkaq bëhet e ditur se po kështu në të gjitha zonat e qarkut të Elbasanit janë në gatishmëri punojësit e operatorit të sistemit të shpërndarjes të energjisë elektrike në mënyrë që të gjitha defektet të riparohen në kohë rekord, por megjithatë moti i keq krijon vështirësi për të punuar, pasi është me rrezik të punosh për riparimin e linjave të dëmtuara të energjisë elektrike. Po, Fatmir, aktualisht që flasim, ku ka rreshje më tepër dhe që krijohen më shumë probleme përveç zonave të evidentuara? Momentet që flasim, në zonën ku ndodhesh, ka rreshje me intensitet? Në Librazhit dhe në Prenjasit, pasi në Elbasan aktualisht ka rënë intensiteti i rënjes të rreshjeve dhe janë pikërisht këto zona ku dhe defektet kanë qenë më të shumta për shkak të nxjerrimit të erës fort, pasi janë kputur përcjellës dhe lidhja e tyre bën rrezik. Megjithatë, burime zyrtare bëjnë me dije se po punohet normalisht duke respektuar gjitha rregullat e sigurimit teknik për të evituar aksidentet e mundshme për shkak të rrezikut që të paraqet një punë e tillë në një situatë me një mod të tillë kaq të vështirë. Po, faleminderit Fatmir për informacionin. Faleminderit për ju. Politikat qeveritare kanë nxitur më pak eksportet në Shqipëri se në çdo vend tjetër të Ballkanit Perëndimor, sipas gjetjeve të një raporti të Fondit Monetar Ndërkombëtar të eksporteve dhe shërbimeve. Nga ky pyetësor rezulton se Shqipëria ka pasur përfitimin më të ulët nga përmirësimi i politikave qeveritare në tregti. Sipas gjetjeve të një raporti të fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, eksportet dhe shërbimet thuhet se politikat qeveritare kanë nxitur më pak eksportet në Shqipëri se në çdo vend tjetër të Ballkanit Perëndimor. Në këtë pyetësor kanë marrë pjesë 66 eksportues të mëdhenj të 5 vendeve të Ballkanit Perëndimor, mes të cilave edhe Shqipëria. Nga ky pyetësor rezulton se Shqipëria
ka pasur përfitimin më të ulët nga përmirësimi i politikave qeveritare në tregti. Vendi ynë ka probleme me tregues si institucionet, edukimi sekondar, cilësia e edukimit, cilësia e infrastrukturës si dhe thellësia e marrëveshjeve të tregtisë. Performancën më të mirë ka Serbia që ka njohur fitimet më të mëdha në tregti nga politikat qeveritare. Gjithashtu raporti rendit Shqipërinë si vendin që ka varësinë më të madhe të importeve për të përballuar nevojat e saj në konsum. Në vendet e Ballkanit Perëndimor, struktura e importeve pasqyron gjërësisht një model rritjeje të bazuar në konsum. Mallrat e konsumit përbëjnë një pjesë të konsiderueshme të importeve, duke filluar nga 33% e totalit të importeve në Serbi, deri në rreth 45% në Shqipëri. Shqipëria ka gjithashtu një vlerë të ulët të shtuar në prodhim dhe është e përqendruar në produkte që kërkojnë punë intensive. Sipas raportit, në Shqipëri dhe Bosnjë-Hercegovinë, sektori prodhues përbëhet kryesisht nga produkte me intensitet të lartë të punës, përkatësisht lëkurë, veshje dhe ushqime të papërpunuara. Qëllimi i pyetësorit ishte të shqyrtonte karakteristikat e kompanive, faktorët që ndikojnë në pjesëmarrje në rolin e zinxhirit global të vlerës dhe eksportet e shërbimeve, dhe pengesat kyçe me të cilat kompanitë përballen gjatë angazhimit në një tregti të tillë. Qershori Shërbeu, sipas kryeministrit Edi Rama, të eliminoi keqpërdorimin politik të administratës pushtetit vendor përveç Bashkisë së Shkodrës që ende drejtohet nga demokratja Voltana Ademi. Në takimin me qytetar, Rama tha se nga viti i ardhshëm shërbimet do të ofrohen online. Pas 30 qershorit, sipas kryeministrit Edi Rama, administrata e pothuajse të gjitha bashkive nuk keqpërdoret politikisht. Në takimin e përjavshëm të bashkëqeverisjes me qytetarët, kryeministri nuk harroi Bashkinë Shkodër, e cila ende drejtohet nga demokratja Voldana Ademi për shkak të tërheqjes së Valdrim Pjetrit, kryebashkiaku të zgjedhur më 30 qershor. Tani më nuk ka asnjë bashki ku bëhet politik e verbër me ankesat e qytetarëve në platformë. Siç na ka ndodhur me jo të gjitha, për i vërtetës, po me njësër bashkish që i ndanin qytetarët në ata dhe ne. Për të mos prishur syrin e keq, kemi në vend Hudrës Bashkinë e Shkodrës. Para qytetarëve në takim, kreu i qeverisë tha se duke filluar nga viti i ardhshëm, shërbimet do të jepen online. Duke filluar nga viti i ardhshëm, do të hyjmë në një fazë revolucioni, një përmbysje e madhe, sepse shumë shërbime nuk do të jepen më duke kërkuar qytetarin që të vi të sporteli. Duke kërkuar qytetarit të bëj varavingo, hikte ajo zyra atje, shkote ajo zyra atje, të mungon ky dokumenti këtu, shko merr atë atje, pastaj ktheu prap, por duke i dhënë mundësinë qytetarit të aplikojë online. Shefi ekzekutivit kujtoi se tashmë janë 350 shërbime që ofrohen online nëpërmjet portalit e-Albania, nga vetëm 3 të tilla që mund të merreshin 6 vite më parë. Voltana Ademi, e cila avion të mbaj postin e kryebashkiakes së Shkodrës edhe pas zgjedhjeve, ka deklaruar se funksioni i saj si kryetare e bashkisë përfundon ditën që do të ketë zgjedhje për këtë qytet. Funksioni im si kryebashkiake e Shkodrës përfundon ditën që do të ketë zgjedhje për këtë qytet. Kështu ka deklaruar nga zyra e saj në Bashkinë Shkodrë Voltana Ademi, e cila mban këtë post edhe pas zgjedhjeve për shkak të dorëheqjes së pasuesit të saj. Ademi shtoi se procesi 30 qershorit është i legjitim dhe Shkodra meriton të ketë zgjedhje të lira e të ndershme. Procesi 30 qershorit është një proces që tashmë është shpërfaqur i legjitim. Përfaqësimi i vetëm 6% të zgjedhësve nuk është i mjaftueshëm për përfaqësimin në një organ vendimarrës lokal, sikurse është Këshilli Bashkiak, për të gjithë qytetarët e Shkodrës. Shkodra meriton që të ketë zgjedhje, ushtron funksionin kryetare e Bashkisë së Shkodrës deri në momentin që ne të kemi zgjedhje dhe duhet të kemi sa më parë. Ky ushtrim i funksionit mbaron atë ditë dhe përcillet mandatit tjetër, menjëherë sapo kjo të sigurohet nga zgjedhjet. Kryebashkiakja e Shkodrës Voltana Ademi nuk ju përgjigj pyetjes së gazetarëve se pse nuk merrte pjesë në mbledhjet e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, i cili kryesohet nga Partia Socialiste.
Mendoj që gjithë secili duhet të bëj punën e vet mirë dhe në bazë të ligjit dhe ta vlerësoj atë referuar ligjit. Presidenti i Republikës Ilir Meta është pritur me ceremoni zyrtare në Francë nga homologu francez Macron. Pamjet e takimit janë publikuar nga kreu i shtetit në rrjetin social, ku shkruan se ishte kënaqësi të takojë mbrëm me presidentin e Francës Emmanuel Macron me rastin e forumit të Parisit për paqen. Presidenti Meta nënvizon se bashkëpunimi me Francën është shumë i rëndësishëm për të ardhmen europiane të vendit. Kujtojmë se presidenti Macron u shpreh kundër hapjes negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, duke nënvizuar si problem përballjen e Francës me një numër të lartë azilkërkuesish nga vendi ynë. Presidenti Meta zhvilloi një takim edhe me kancelarin e Austrisë, ku e falenderoi për mbështetjen e vendosur dhe pa rezerva që Austria vion t'i jap procesit integrimit evropian të Shqipërisë edhe së ardhmes europiane të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Në ambientet e Universitetit Luarasi është zhvilluar aktiviteti EU Talks, pjesë e projektit EU for Innovation, financuar nga Bashkimi Evropian dhe implementuar nga GIZ në Shqipëri. Studentët e ekonomikut dhe teknologjisë, informacionit dhe inovacionit patën mundësinë të ndiqnin leksionin e hapur nga lektori gjerman në Universitetin e Kölnit, Mark Klej. Ky i fundit vlerësoi projektet inovative të zhvilluara në Luarasi dhe theksoi se studentët kanë perspektivën për të qenë të suksesshëm. Rektori profesor dr. Temruka tregon planin e afërt të universitetit mbi krijimin e një qendre inovative. Në vijim të projekteve inovative, studentët e Universitetit Luarasi kanë ndjekur këtë të martë leksionin e hapur nga Mark Klej, pedagog në Universitetin e Kölnit në Gjermani. Në fokus të prezantimit të lektorit gjerman ishte implementimi dhe zhvillimi i ideve inovative, duke ndarë me të rinjt eksperiencën shumë vjeçare mbi ekosistemin inovativ. Aktiviteti EU Talks organizohet nga projekti EU for Innovation, financuar nga Bashkimi Evropian dhe implementuar nga GIZ në Shqipëri. Universities join forces in order to support startups from their universities, not in a competition, but being collaborated. Dekani Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit dhe Inovacionit, Indrit Baholli, falenderoi pjesëmarrësit dhe në emër të stafit të Luarasi shprehu gatishmërinë për aktivitetet mbi inovacionin. Startupet janë mjaft të rëndësishme në ditët e sotme, sidomos për brezin e ri, është një incentiv ku të gjithë të rinjt përpiqen që ta përqafojnë dhe Luarasi gjithashtu është një universitet inovativ dhe njëkohësisht jemi mjaft të hapur për të gjithë llojet e aktiviteteve që kanë të bëjnë me inovacionet. Lektori gjerman Mark Klej shpreh përshtypjet më të mira mbi mënyrën se si studentët e Luarasit punojnë në fushën e inovacionit. Ai më tej shton se është e rëndësishme që të ketë një bashkëpunim mes universiteteve për forcimin e ekosistemit lokal. Unë fola mbi eksperiencën në Universitetin në Köln dhe dham shembujt më të mirë praktik. Me aq sa vura re, studentët këtu janë shumë aktiv për të bërë këtë gjë dhe për të ndërtuar struktura inovative. Ata duken shumë të lumtur në implementimin e inovacionit, aq më tepër në Fakultetin e Teknologjisë së Informacionit, që është shumë interesant dhe ka shumë potencial. Mendoj se nëpërmjet projekteve inovative, studentët kanë mundësi të kenë perspektivë dhe të jenë të suksesshëm. Më e rëndësishmja është që universitetet në Shqipëri të bashkëpunojnë për të forcuar ekosistemin lokal. Rektori, profesor dr. Temruka, thot se Luarasi ka paraqitur një projekt inovativ para iniciuesve të huaj, çka do t'i jap shkas më tej krijimit të një qendre inovacioni brenda ambienteve të universitetit. Gjithë kjo përvojë që vjen nga Bashkimi Evropian, nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian, është që ta fusë edhe shkollën e lartë në fushën e inovacionit. Luarasi ka paraqitur një projekt shumë të argumentuar me bashkëfinancim nga Luarasi, por dhe nga fondet e kësaj iniciative. Ne do dëshironim që të ngrinim një qendër inovacioni brenda Universitetit Luarasi, i cili do ishte në shërbim jo vetëm të Universitetit Luarasi, por në shërbim edhe të faktorëve të tjerë që janë jashtë Luarasi. Zëvendës rektoria Anida Shosharko tregon se një tjetër projekt inovativ parashikohet të implementohet në Luarasi brenda këtij viti akademik. Nuk është leksioni i fundit, ne do të jemi pjesë hackathon që EU for Innovation do të
hapi së shpejti, janë 3 ka thënë që mirëpresin student tanë, ka në projekcionin e tij të këtij viti në krijimin e një innovation hub për Luarasin, i cili do të jetë i hapur jo vetëm për studentët e tij, por dhe për gjithë studentët dhe gjimnazistët, bazuar në projektet e tij më inovative. UEU Talks vjen me një seri prezantimesh të inkubatorëve apo akseleratorëve, duke sjell përvojën e universiteteve europiane në Shqipëri. Ende pa përfunduar punimet për rikonstruksionin e rrugës Baldre-Torovic në Lezhë, kjo rrugë është dëmtuar në disa pjesë të saj. Rruga paraqet rrezikshmëri të lartë edhe për shkak të shkoputjes së gurve nga shpati malor. Rruga e Torovicës në njësinë administrative Baldre të Lezhës, ende pa përfunduar rikonstruksioni i saj, ka nisur të dëmtohet. Për banorët, kjo është e papranueshme, pasi cilësia e punimeve është e dobët. Po është të dëmtume, duket aja, për shembull, kja vetëm kursi është. Edhe rrezikon shumë, si shpo rrezikon, se po cilësia e punimeve është vetë. Po edhe ka rshitje dhe, edhe ka rshitje gursh, edhe gjithanej. Po na kërkojmë me bëj fije me cilësi të mirë. Po rruga është skandal si që është vetë. A është problem për ty? Bolbësa. E ka bërë partia punës në 70-ën një këtë rrugë, jeni në 70-ën, s'ka vu dorë kushën ta, asnjëherë, edhe ka më jo 50 vjet nuk ka qartë. Shije sot për shembull jau ka që aty 2 jau. Rruga Baldre-Torovic vijon të mbetet problematike dhe rrezikshme për shkak të shkëputjes së gurve nga shpati i malit, sa herë ka rreshje shiu. Ky aks rrugor është i gjatë 19.3 kilometra dhe lidh 3 fshatra, por vetëm në 17 kilometra po ndërhyet për rehabilitim. Punimet kapin vlerën e rreth 390 milion lekëve të reja. Instituti Lumos Këndo sjell pranë lexuesve shqiptar albumin historik të intelektualit, diplomatit dhe politikanit shqiptar Mithat Abdyl Frashëri. Drejtori i këtij instituti, njëkohësisht bashkëautori i librit Orhan Butka, tha se vjen për herë të parë një album me fotografi dhe dokumentet mbledhura nga arkiva në të gjitha vendet e botës që Mithat Frashëri ka ushtruar aktivitetin e tij. Albumi historik i intelektualit, diplomatit dhe politikanit shqiptar Mithat Abdyl Frashëri tashmë do të jetë në duart e lexuesit shqiptar. Instituti Lumos Këndo sjell pas një pune voluminoze një album historik për Frashëllind dhe për jetën dhe veprën e Mithat Frashërit. Drejtori i Institutit Lumos Këndo dhe bashkëautori i librit Orhan Butka tha se është një album me fotografi dhe dokumente të mbledhura nga arkiva në të gjitha vendet e botës, që Mithat Frashëri ka ushtruar aktivitetin e tij. Albumi historik Mithat Abdyl Frashëri është një paraqitje e gjithë jetës dhe veprimtarisë të Frashëllinjve, duke filluar nga Abdyl Frashëri, Naimi Samiu dhe në vazhdim jeta dhe vepra madhore e Mithat Frashërit. Dhe janë ilustrime Mithati gjykon vetë ngjarjet historike të rëndësishme të Shqipërisë, po dhe personalitetet e shquar të Shqipërisë dhe të botës. Butka tha se ky album i dedikuar Mithat Abdyl Frashërit sjell një pasuri të madhe historike dhe kulturore. Përveç njohës me foto të pabotuara më parë, me dokumenta të pabotuara më parë, e njeh lexuesin me përpjekjen e madhe të Mithat Frashërit në për institucionet e ndryshme si Konferencën e Paqes në Paris, në lidhjen e kombeve, në punën e tij për të mbrojtur çështjet shqiptare dhe në fund që përfundon edhe me vdekjen e tij dhe krijimin e Komitetit Shqipëria e Lirë. Butka tha se ky album u finalizua fal bashkëpunimit me studiuesin dhe specialistin e pikturës Niko Kotherja dhe me ndihmesën e Thomas Frashërit. Gazetari Blendi Fevziu ka publikuar librin e tij më të fundit të titulluar Tirana e Nonës, një libër që, siç e quan ai, e ka shkruar për 3 gra shumë të rëndësishme që kanë dhënë kontributin e tyre në formimin e tij. Në një bashkëbisedim me student, ai ka rrëfyer me shumë detaje për historitë që shtjellon në këtë libër. Tirana e Nonës është libri më i fundit i gazetarit Blendi Fevziu,
Ky libër është shkruar për 3 njerëz të rëndësishëm që shënjuan fëmijërinë e gazetarit dhe ndikuan në formimin e tij. Ato ishin stërgjyshja e tij Nixhari ose Nona siç e quan në libër. E dyta ishte motra e stërgjyshes Ganimeti ose Teta Meti siç e thërriste ai. E treta është Sybia ose shkurt Bibia, e cila do të ishte si një nën më shumë për maman e Fevziut. I ftuar në Universitetin Evropian të Tiranës, ai rrëfen më shumë detaje se për çfarë tematikash flet ky libër. Kam rrëfyer fatin e 3 personave, krejt zakonshëm, as të famshme, as të njohura, as protagoniste, 3 gra që ndoshta në jetën jashtë shtëpisë tyre dhe farefisit tyre si njifte askush, por që gjithsesi kishin qenë në periferi si vëzhguese të zhvillimeve historike dhe kishin përjetuar me mënyrën e tyre. Këto 3 gra gjetën një moment gratë moshuara, unë po përdor dhe fjalën plak apo jo në konotacion negativ, gjetën befas një fëmijë tek i cili filluan trofenin. Rrëfimet e tyre nuk ishin rrëfime të zakonshme, që janë fantastike të çdo gjyshe, të çdo njeriu sepse eksperiencat jetësore janë të jashtëzakonshme. Ato që janë rrëfime që lidheshin me historinë e Tiranës, me historinë e Shqipërisë, me zhgënjimin që ato kishin raport me politikën, me zhgënjimin që kishin raport me miqësitë personale, gati dhe me problemet e brendshme familjare si çdo familje, domethënë hatërmbetjet, prishjet, divorcet, rivendosjet e marrëdhënieve të reja. Fevziu gjatë bashkëbisedimit me studentët rrefeu detajet e udhësishme nga marrëdhënia që ai ka pasur me këto 3 gra. Një ditë në orën e historisë në klasën e 7, mësuesja kujdestare vjen dhe thotë që sot kemi kontroll nga drejtoria arsimore. Dhe mësuesja duke qenë se unë isha nxënësi më i mirë në histori, më thret thotë do vish flasësh dhe unë fakt që kur hyri kontrolli pata një egzaltim doja të flisja se isha i bindur që do t'rregoja këtë histori që do t'i çuditja. Dhe nisa t'rregoj historinë e Sulejman Pashës, Kaplan Pashës, historitë si ndodhi, si e morën, si u vran me gjithë dhunën. Mësuesja u super entuziazmua, qeshi, më falenderoi. Kur mas një ore më erdhim kërkojnë klasë dhe më tha dëgjoj, kemi një problem kontrolli shumë i shqetësuar, tha, se ti ke thënë që Tiranën e kanë bërë ca pashallar dhe bejler. Tirana tha ka bërë klasa punëtore, dia gjë, unë 13 vjeç, në rregull thash. Dhe tha pas sjell prindrit në shkollë, nuk mund të vish nesër sepse është një problem. E kujtoj si tani ngjiti shkallët, një grua 8 vjeçare me zi ngjiste shkallët e shkollës kuqe dhe shkoi në drejtori, thirri mësuesen. Zonjë tha, se thoshte zonjë, nuk thoshte shoqë, ishte çuditshme. Unë tha jam vajza e Refik Toptanit që ka ngritur flamurin e pavarësisë në Tiranë. Xhaxha im tha kanë qenë me Ismail Qemalin që ka ngritur flamurin në Vlorë. Gjyshi im tha ka qenë antar i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Burri im ka qenë ministri i brendshëm dhe deputet tha dhe është dënuar nga Zogu. Të gjithë tata janë dekoruar nga Kuvendi Popullor presidiumi Kuvendit Popullor që i dekoronte në atë kohë. Ka pasur i tha pashallar bejler të këqij sa duash, po këta që po të them unë tha kanë bërë këtë qytet. Dhe ca të tjerë kanë bërë Shqipërinë tha. Edhe Ismail Qemali quhej Ismail Beu tha, edhe Abdyl Frashi quhej Abdyl Beu, kështu që tani tha kërkoi falje djalit. Tirana e Nonës është libri i 14 i autorit Blendi Fevziu, i cili do të jetë pjesë e panajirit të librit. 20 vjetorin e angazhimit për të ndihmuar shqiptarët e Kosovës gjatë luftës, Kisha Katolike ka kremtuar me botimin e librit Mikpritja, një populli që kërkon liri. Gjatë ceremonisë, një moment i veçantë që emocionoi ishte rrëfim nga motra saleziane Valbona Hajdari, e cila kujtoi për ndjekjet dhe masakrat e serbëve. Në promovimin e librit Mikpritja, një populli që kërkon liri, botuar nga Kisha Katolike e Shkodrës, në 20 vjetorin e angazhimit të saj për refugjatët nga Kosova, një rrëfim të pazakonte ka bërë motra saleziane Valbona Hajdari. Familja e saj në Deçan të Kosovës, një prej zonave më të nxehta gjatë luftës së vitit 1998, bashkë me pjesën tjetër të fshatit përjetoi një kalvar vuajtjesh. Ajo veçon si një moment tepër tragjik atë të përndjekjes së serbëve në përpjekje për të kaluar kufirin drejt Shqipërisë. Familja ime është detyruar 5 javë me fjetë në përpyje. Me 9 mars kanë filluar bombardimet e NATO-s, dhe atëherë ka filluar ofensiva dhe më e madhe e ushtrisë, policisë, militarëve serbë, edhe në popullat civile, pastaj veç me bazë pastrime etnike, me vrarje, masakra dhe më shumë. Ka qenë shtuna madhe që ka fillu ofensivë shumë e madhe dhe nga topa edhe nga ajri. Jemi nisë për një fshat që quhet Llojan të shpresu se aty ti kishë dhe të strehomi. Historia rrëfyer nga motër Valbona Hajdari emocionoi të pranishmit, ndërsa risolli në vëmendje vuajtjet e popullit kosovar gjatë luftës, por edhe mikpritjen e shkodranëve dhe gjithë shqiptarëve. U prezantua në Tiranë projekti studimor diaspore si një burim për ruajtjen dhe përmirësimin e monumenteve kulturore më pak të njohura në Shqipëri.
Ky projekt synon ndërtimin e urave lidhse mes diasporës së kualifikuar shqiptare dhe vendlindjes tyre. Diaspora përfaqëson një potencial të rëndësishëm për zhvillimin e Shqipërisë dhe sfida kryesore është krijimi një mjedisi që nxit dhe mbështet angazhimin e saj në këtë proces. Projekti studimor Diaspora si një burim për ruajtjen dhe përmirësimin e monumenteve kulturore më pak të njohura në Shqipëri është përqendruar në 5 fshatra, ndërsa 6 studiues të diasporës shqiptare në Itali prezantuan rezultatet paraprake të studimit në një aktivitet ku ishin të pranishëm ministrat të qeverisë, ambasadori italian dhe profesor nga Departamenti i Arkitekturës të Universitetit të Firenzes. Drejtori i Agjencisë Italiane të Bashkëpunimit për Zhvillim Luca Maestripieri tha se diaspora shqiptare ka luajtur një rol të rëndësishëm në Itali dhe se përbën një nga komunitetet më të rëndësishme në vendin tonë të emigrantëve. La diaspora albanese che ha avuto in questi ultimi anni una Diaspora është një ndërmjetës i rëndësishëm për të realizuar projekte në Shqipëri me një bagazh njohurish dhe aftësish profesionale që kanë përfituar në Itali dhe mund t'i vënë në punë këtu, siç është ajo e pasurisë kulturore për të cilën Italia është krenare. Rezultatet e prishme janë projektet e restaurimeve të monumenteve dhe objekteve kulturore në Shqipëri edhe në zona ende të panjohura për turistët, duke i dhënë përparësi zhvillimit të këtij sektori. Drejtuesja e programit të IOM Albania për diasporën në Shqipëri, Zonja Manuela Lusi, tha se diaspora demonstron se është jo vetëm faktor zhvillimi, por edhe ndërtuesi i urave. Sot të gjithë aktorët e kanë kuptuar se diaspora shqiptare po bëhet gjithnjë më rëndësishme për zhvillimin socio-ekonomik të Shqipërisë dhe është e nevojshme që të mbështeten mënyra të reja për të nxitur ruajtjen e lidhjeve të saj me Shqipërinë dhe për të kontribuar në rritjen ekonomike dhe sociale të vendit. Valbona Flora, e angazhuar në këtë projekt studimor, tha se është një përvojë unike për të rikthyer në Shqipëri dhe për të kontribuar për vendin tënd. Një kënaqësi të kthehem në vendin tim pas 20 vjet mungesë dhe të kthehem si profesioniste në urbanistik dhe ndjehem fatlume që po marr pjesë në një projekt kërkimi shumë ambicioz dhe të konsiderohem në një mënyrë si ai gur që do vet në këtë urën që lidh diasporën shqiptare me atë dheun. Sipas statistikave zyrtare, nga 1.4 milion shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë, rreth 500.000 prej tyre janë në Itali. Do të qoftë edicioni qendror informativ. Për shumë më tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Transmetimet tona audio mund të ndiqni në Radio Shqiptare. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Mirupafshim.